Mirë se vini në Ditari në orës 9 në A2 CNN, informacionet në vijim të plota vetëm pas pak. Shkon në 40 numri i viktimave nga tërmeti që tronditi veçanërisht Durrësin dhe Krujën në 26 nëntor, qeveria nisi mbrëm publikimin zyrtar të emrave. Pas shpalljes së gjendjes së fatkeqësisë natyrale, Rama mbledh qeverinë të nisë verifikimi i plot i banesave, duhet plan rindërtimi për gjithë Thumanën. Inxhinierët thonë se duhet të mësohemi me faktin se Shqipëria është zonë që preket nga tërmetet. Fitim Ballo dhe Lulieta Bozo flasin për shkaqjet e dëmtimeve pas tërmetit, duke nënvizuar si problematik të fortë mungesën e kodit të ndërtimit në vend. Të nderuar shikues, mirëmëngjes, mirë se po takohemi sërish në këtë transmetim të drejt për drejt në ekranin e A2 CNN. Ministre e Mbrojtjes Olta Xhaçka publikoi mbrëm zyrtarisht emrat e 28 viktimave, numër që deri mëngjesin e sotëm u rrit ndjeshëm fatkeqësisht. Janë 40 persona që deri tani nuk i kanë mbijetuar tërmetit. 16 numërohen në Durrës, i fundit u konfirmua vetëm pak minuta më parë dhe bëhet fjalë për Roza Meçi, ndërkohë që mbrëm edhe në Ishkënet u nxor trupi i pajeti Griselda Lalës. 5 antarë të familjes Lala, ndërkohë në Ishkënet ndodhen ende në rënoja dhe kërkimet atje po vjojnë. Në Krujë numri i viktimave është më i madh, veçanërisht në zonën më të prekur, atë të Thumanës, janë 23 të ndarë nga jeta, si rezultati i kësaj fatkeqësie natyrore që goditi këtë zonë veçanërisht në datën 26 nëntor. Gjatë natës, të tjerë persona u nxorën nga rënojat fatkeqësisht të pajet, duke çuar zyrtarisht deri më tani në 39 numrin e atyre që nuk i mbjetuan dot tërmetit të 26 nëntorit. Gjatë natës u nxorën të pajet Fatmira Cara, Hasan Cara, Roledi Vata, vetëm 3 vjeçe, 18 vjeçaria Suada Hysa, Anthi Cara, Adelina Kabili dhe Almil Cara, me të fejuar në ti nga Korça Stella Zvërgeci. Nga Mamurasi është Ersida Gim Hoxhalli, i cili pasi u lëndua nga tërmeti humbi jetën në aksident me mjetin e tij. Në Thumanën, ku situata vazhdon të mbetet e vështirë, kjo për shkak të trupave që presupozohet jenë në rënoja, do të rilidhemi sërish drejt për drejt në këto moment, ndonse që në orët e para të mëngjesit e kemi pasur të qartë pasqyrën dhe kjo si rezultat i raportimit të gazetares tonë atje. Marselën e rikthejmë sërish në linjë për të na e thënë situatën e këtyre momenteve. Marcela, besoj na dëgjon, mirëmëngjes dhe një herë. Mirëmëngjes, Alba. Ne ndodhemi që prej orës 6 të mëngjesit në Thuman. Kemi parë se si janë ndërprerë punimet, vetëm në orën 4:30 janë nxjerrë 3 trupat e fundit nga pallati 5 katësh, nga pjesa ballore e tij, ka qenë çifti Almir Cara dhe Stella e fejuara e tij, vetëm 20 vjeçe, të cilët janë të fundit që janë nxjerrë nga grupet e kërkim shpëtimit, duke u paraprirë nga një tjetër 22 vjeçare, e cila ka qenë trupi i tretë, duke i dhënë fund të paktën kërkimeve deri në këto momente. Nuk ka një informacion zyrtar nëse ka trupa të tjerë apo do të rinis kërkimi. Deri më tani ekspertët thonë se puna e tyre është të tërhequr, ka një ndërprerje, ka një pezullim dhe nëse do të konfirmohen dhe do të kenë të sigurt se nën ato rënoja nuk ka asnjë trup tjetër për cilin në fakt kanë kërkuar edhe ndihmën e mediave dhe të gjithë familjarëve, të gjithë banorëve të zonës për të treguar nëse kanë banorë që mungojnë, të afërt të tyre që mungojnë, të afrohen tek instancat shtetërore dhe të japin këto njoftime. Në momentin që do të sigurohen se poshtë atyre rënojave nuk ka më trupa, atëherë do të nis edhe shembja totale e pallatit 5 katësh, asaj çfarë mund thuhet se ka mbetur nga pallati 5 katësh, si në krahun e lindor ashtu edhe në krahun verior, ndërkohë që po sot vetëm pak minuta më parë ju raportuam edhe për një tjetër pallat 5
skatësh me 2-3 katet e fundit të dëmtuara krejtësisht, por që fatmirësisht nuk ka pasur dëmtime në njerëz, përsa ku ata kanë qenë jashtë dhe kanë shpëtuar nga lëkundjet e tërmetit të mëngjesit të 26 nëntorit. Alba, nëse më lejon, jemi vendosur tashmë në kangjëllat e kampit. Sigurisht që këtu kanë më shumë se sa 48 orë që qëndrojnë banorët e Thumanës. Nëse do duam të tentojmë të hymë brenda, zotëri, mund të hymë brenda? Nuk lejohet. Pse nuk lejohet? S'lejohet pra kështu, kena urdhën. Kush e ka dhënë urdhrin? Pse nuk mund të futen mediat? Mund të pishni atë njësisë bashkiake, ata që kanë organizu kampin. Kush e ka dhënë urdhrin? Diku tjetër. Nuk. Alba, është e pamundur që ne të mund të depërtojmë në brendësi të kampit, pasi ka një urdhër që gazetarët, mediat, askush të mos hy brenda. Madje, të gjithë atyre të cilët qëndrojnë në kampe, në çadra që është marrë emri, është regjistruar, u kanë vendosur nga një byrzylyk në duar për të identifikuar. Zotri, ju keni byrzylyk? Po. Kur ja u kanë vendosur? Mund ta shohim pak? Qëmëram. Për çfarë ja u kanë vendosur të byrzylykun? Të çadra për të hyrë mrena, për dalë, për të hyrë, për të një i lëviz. Të identifikueshëm që ju jeni pjesë e çadrave? Po. Po të, na për unë atë ke çadra, na dhanë për çdo pas pjesësare dhe çdo tjetër. Po që mos hyn njerëz të pa ashtu, për kështu na thanë, jo për çdo tjetër. Okej. Dini gjë kush e ka dhënë këtë urdhër? Vetëm ata nuk e di. Veç me fol kot. Faleminderit. Ju ndjeni si në një lloj shtetërrethimi me këtë situatë? Edhe ashtu është, po edhe prap mirën që edhe më të hynë këtë mërënshme dalë se vinë nga anë se ne njohim komunitetin dhe shumë mirë është për mu. Jo për gjënë, sepse unë ka pa djekë nimat, kanë nga anë tjetër që s'kanë në i dami duke bë shumë. Ma mirë këtu, ne jemi familjar, të rrimë familjar këtu. Faleminderit. Jo për ta shumë. Pse të bëjmë që anë tjera në me kalu në ekstreme. A i që s'ka pjesë shumë më të vjeri. Natën si e keni kaluar natën? Po natën si në qadrë mo, si me fmitë vogël me gjitha. Ku mendoni që do qëndroni ditët e ardhshme? Do vjoni të qëndroni këtu? Jo, më këtu unë du një qadrë me pas me ma dhanë tjetër e ke shpia, se kemi shpi private, kemi edhe ekonomi private, edhe ajo është me zgjidhë punën në tonë. Ate shpia le ku të bëhatë, e zgjidhim atë herë, jo shteti, ja vete, janë punë tjera. Por, me në dhe në qadrë, për ke shpia, kush është pjestarë i shpia të vogla, jashtë palatave, është e zgjidhshme për ne. Se bëjmë i zjarë, bëjmë i diçka, gatuim aty, gjitha. Se dhe me shumë ushqimesh, vërtet ju rritnera kush i bjenë, po ne nuk më në hamë për ditë ushqim thatë. Du më lugën, si e thonin nga kuptimi, dhe nuk kemi për da shumë. Ata që jenë palatë, është pranojshme për t'i transportua, po si mas... Faleminderit. Ska gjënë. Pra, Alba, kjo është situata, nëse ecim edhe më tej, do të shohim që ka forca të shumta të sigurisë që kanë bllokuar hyrjet e kampit dhe sigurisht që mediat nuk lejohen të hyjnë, ka një lloj shtetërrethimi, në thonjza nëse mund ta quajmë të tillë, ndërkohë që sipas banorëve ju e don që të njërin prej tyre duket edhe një situatë mirë sepse nuk lejohet hyrja e shumë personave. Nëse do të shkojmë në pjesën tjetër të kampit, gjatë gjithë pasdites së dieshme kemi pasur një shtim të madh të çadrave nga anat e forcave të armatosura dhe të ushtrisë, shohim edhe çadrat e tjera jeshile që janë shtuar, ndërkohë që përgjatë gjithë mbrëmjes së dieshme, që prej orëve të pasdites edhe deri sot në mëngjes, po vijohet me punimin e shtimit të terrenit. Në gjithë hapësira që ju shihni këtu tani ka qenë një pirg i madh malor, ndërkohë që është sheshuar gjithë kohës dhe po shihni se do të ngrihet një tjetër strukturë për të mundësuar mbase një ambient tjetër për ata të cilët do të qëndrojnë në çadra edhe për pak kohë. Kushtet meteorologjike nuk janë në favor në këtë fund nëntor dhe sigurisht që rreshjet e shiut kanë sjellë edhe problematika tek banorët, të cilët prej më shumë se 48 orësh vijojnë të qëndrojnë në çadra dhe edhe në mungesë, sepse jo të dyshekve, të disa jastëgve, batanijeve, në çadra ka shumë mungesë të dyshekve dhe ky ka qenë problemi kryesor që ata kanë theksuar. Marcela, ashtu si që ishte paralajmëruar, me sa duket ka nevojë edhe në këtë kamp për kapacitetet të shtuara, megjithatë i paqartë mbetet vendimi për të mos e lejuar aksesin e kamerave dhe gazetarëve në këtë kamp, me sa duket dhe forcat e sigurisë me cilët komunikove ti janë të paqartë për vendimin, ata thjesht po e zbatojnë atë ashtu si që është dhënë urdhri. Unë besoj se do kesh kohën e dur për t'i marrë dhe këto informacione, e ndërkohë që shohim këto pamje të cilat vijnë nga kampi i Thumanës. Një pyetje radhës do të ishte në mëngjes na raportove se disa prej njerëzve
kanë pasur kurajon të rikthehen tashmë në shtëpitë e tyre për të marrë rrobat ose elementet e domosdoshëm që u duan në këto orë jete jashtë shtëpive të tyre. Po vazhdon të ndodh kjo gjë dhe kjo nuk kupton se të tjerë njerëz po vjojnë të paraqiten, ndonse kampi po shtohet si kapacitet. Po, Alba, ka pasur persona të cilët kryesisht kanë qenë nënat që janë drejtuar me vrap për të hyrë në banesat e tyre dhe për të hequr prej andej çka mundeshin, jo më larg se sa një orë më parë, edhe në orët e para të mëngjesit që ne kemi mbërritur këtu, kemi parë disa zonja që janë drejtuar shtëpive të tyre dhe që nëse do t'i kishit parasysh se si ishin ato ballate të rënuara, janë ballate të kuqe të ndërtuara përpara viteve 90, por që janë në pjesën e kampit, në pjesën e brendshme të kampit dhe që janë shumë afër. Njëra nga banesat është pallati i kuq, këtu që shihni këtu, pavarësisht se struktura mund të duket e jashtme, por dy katet e para janë tërësisht të rënuara dhe shkallët janë të paksesueshme. Ka pasur shumë vështirësi në hyrjen në banesë, megjithatë ka zbritur njëra prej zonjave të paktën 5 valixhe plot me rrobat, me veshmbathjet e fëmijëve. Jam e detyruar, tha ajo, të vë në rrezik edhe jetën time, pasi fëmia do kpuc, do rrobat, do librat për të shkuar në shkollë, nuk mund të mungoj. Kanë qenë këto të gjitha ato çfarë ka përcjell kjo zonjë për Radio CNN, ndërkohë që edhe në shtëpitë private që ka pasur rënim të mureve, të çative, të tjegullave, janë shtëpi shumë të vjetra, nëse do të shohim edhe me kolegun Reli Latifi, shihni se si janë banesat. Është kërkuar të ndërhyet dhe të hyet brenda në këto banesa për të marrë veshjet edhe orendit e tyre. Pra, situata është vërtet e vështirë dhe sigurisht që mëtej është vendosur dhe kordoni policisë për të mos lejuar më edhe banorët për shkak të aksesit që patën në mënyrë ilegale, nëse do ta quajmë të tillë, pa vëmendjen e policisë, të disa prej zonjave që ju bashkuan shtëpive të tyre duke marrë çfarë mundën. Në fakt, është e ndaluar, policia shihni se ku e ka vënë kordonin e policisë e shiritin e. Po, nëse ne më parë kishim akses në të gjithë këtë fushën, tashmë edhe banorët do të duhet të stopohen, pasi vetë uniformat blu nuk lejojnë më. Banesa ka qenë Kamera jon po i fokuson ato, duket qartë gjendja në cilën janë aktualisht dhe banorët të cilët tentojnë ndoshta të kenë akses sërish në shtëpitë e tyre për të marrë qoftë dhe gjërat e domosdoshme për cilën ata do kenë nevojë dhe nuk e dihet për sa kohë do të kenë mundësi të rikuperojnë këto dëme ose të rimarrin, të posedojnë gjërat e tyre të domosdoshme për jetën. Megjithatë, Marcela na raportoi se perimetri i sigurisë tashmë është vendosur dhe falpamjeve besohet se është krejtësisht i domosdoshëm, edhe kur flasim për banorët që duan të rikthehen në shtëpitë e tyre. Kur ju kena dhe ju puna, si s'po mërzitën? Kena kundër në më jo, po. Hajde më burr. Marcela, çfarë ka ndodhur? Diskutime sa duhet sërish për perimetrin e sigurisë me gazetarët, por edhe banorët. Janë forcat e sigurisë pozicionuar aty që po kujdesen ta mbajnë të fortifikuar këtë perimetër, natyrisht edhe për shkak të nivelit real të rrezikshmërisë, që është krejtësisht i dukshëm nga pothuaj të gjitha ndërtesat në thumanën e rënuar. Duket se edhe kamera jone ka të vështirë aksesi në këto momente, perimetret e sigurisë sa vinë dhe spostohen, kjo për shkak të rrezikshmërisë që konstatohet jetë gjithmonë e më lartë, sidomos atëherë kur banorët tentojnë të hyjnë në shtëpitë gati të rënuara me shkallë të paksesueshme, ashtu siç na raportoi Marcela. Megjithatë, tashmë e gjithë vëmendja është tek jetët njerëzore. Unë do ta rikthej Marcelën dhe për pak sekonda nëse është e mundur që ta kem në linjë të drejtë për drejtë për ta mbyllur për pak lidhjen, për ta lënë që të marrë informacione të tjera. Marcela, rivendosur tek perimetri i sigurisë dhe shoh se ke probleme në komunikim me forcat e sigurisë aty.
po për shkak, sikurse po e thonim edhe pak më parë, Alba, për shkak edhe të hyrjes disa personave banorëve të zonës që kanë hyrë në banesa, duket se edhe për ne gazetarët pak se është bërë më e pamundur për të qenë më në brendësi të kampit, na është vënë një tjetër kufi, një tjetër perimetër për të respektuar. Megjithatë, kjo është situata për momentin, ka pak uniforma blu të cilat po ruajnë edhe perimetrin e sigurisë për të mos pasur më aksese, sepse vërtet përbëjnë rrezik potencial hyrja në banesa në këto momente që flasim. Të gjithë shtëpiat private rreth e qark janë të pabanueshme dhe përbëjnë rrezik eminent nga momenti në moment. Lëkundjet e tokës nuk janë dalur, edhe disa minuta më parë janë ndjerë të dridhurat e tokës, kështu që kërkohet për sigurinë tonë, për gjithë banorëve, kërkohet që ne të qëndrojmë sa më larg objekteve dhe sa më shumë në një hapësirë të hapur, prap, ku nuk përbëjnë rrezik rënojat e pallateve dhe shtëpive të dëmtuara. Marcela, në këto kushte ku ndodheni, besoj se këto janë apele të cilat duhen marrë në konsiderat. Për momentin do të falenderoj për raportimin dhe do të rilidhemi sa herë që ti të kesh nevojë zhvillime ose të reja nga Thumana. Në këto momente nga Thumana do të zhvendosemi në lidhjen e radhës të drejt për drejt në zonën e Ishkënetës, në një prej operacioneve më të vështira që po realizohet tashmë për rreth 48 orë atje, duke vazhduar për të kërkuar për trupat e tjerë të familjes Lala. Për 5 të tjerë është Klementina Cenkollari që na pret atje për të na përditësuar me situatën. Klementina, të reja nga zona e Ishkënetës apo gjithçka vijon tjetër si në raportimin tënd të fundit kur po kërkohej por pa rezultat? Do doja shumë kishim lajme të mira, por ende asnjë e re, pavarësisht punës të ndërmarrë nga ekipet e shpëtimit të shtetit italian që nuk kanë ndërprerë përgjatë gjithë orëve të natës me të gjitha mundësitë, duke nisur nga ndërhyrja vetë fizike e tyre, përdorimi i lopatave dhe tashmë me mjetet më të rënda me eskavator, por akoma asnjë gjë e re në kërkimet për të gjetur 5 familjarët që ndodhen në rënoja të familjes Lala. Kryefamiljarin Ilir Lala, i cili gjithashtu fatkeqësisht është i paralizuar. Po ashtu 2 personat e tjerë, Mirjeta dhe Emilio Lalën, dhe 2 më të vegjël, binjakët Dionis dhe Dionisa Lala. Gjatë orëve të para të mëngjesit, ekipet e shpëtimit kanë tentuar të ndërhyjnë edhe vetë fizikisht nga këndi tjetër, jo nga ky kënd ku po punohet aktualisht me eskavator, për shkak se në këndin tjetër ndodhen dhomat e gjumit ku mendohet se kanë qenë duke fjetur 5 anëtarët e familjes Lala, por me sa duket ndërhyrja nuk ka qenë e mundur dhe për këtë arsye janë rikthyer sërish ndërhyrjeve në anën tjetër të godinës, aty ku le të themi ka një ndarje të plot. Gjysma e godinës tashmë janë hequr rënojat përmes ndërhyrjeve të një pasnjëshme të këtyre ditëve dhe tashmë ka mbetur gjysma tjetër e saj. Mendohet, sipas komunikimit që unë kam pasur me disa prej antarëve të ekipit të shpëtimit, që antarët e familjes kanë qenë duke tentuar të zbresin nga momenti kur kanë ndjerë lëkundjet e tërmetit dhe mendohet se ata mund të jenë pranë njëri tjetrit, por natyrisht deri më tani sipas ekipeve të shpëtimit nuk është bërë e mundur identifikimi i qartë i vendodhjes së tyre, pasi edhe kjo do të kërkonte kohë deri në momentin kur mund të ndërhyej qoftë me eskavator apo edhe me mjete të tjera që po përdoren nga ana e zjarfiksëve dhe mbrojtjes civile të shtetit italian. Pak më herët ata u ndëruan me njëri tjetrin, unë i pyeta, por më thanë që ende nuk kanë asnjë të re për 5 anëtarët e familjes Lala. Një familje e përbërë nga 12 anëtarë, 3 nuk ndodheshin për fat të mirë në banesë në momentin kur ra tërmeti i 2 ditëve më parë. Ram Lala u arrit të shpëtojë gjallë dhe tashmë janë në kërkim të 5 anëtarëve të tjerë më të vegjël, vetëm 2 vjeç. Duhet themi që ditën e djeshme është gjetur Griselda Lala gjithashtu dhe gjatë ditës së sot që nga orët e para të mëngjesit familjar të familjes Lala kanë ardhur për t'u gjendur pranë në fakt njëri tjetrit në këto orë dramatike të vështira ku edhe një minutë duket sikur nuk mbaron, ku ndjesia e pafuqisë ndoshta është më e madhja dhe më e forta, jo vetëm për ata që e dinë që i kanë familjarët aty, por natyrisht edhe për çdo që po
tenton të ndërhyje edhe të nxjerrë prej aty me shpresën që të 5 anëtarët e familjes të jenë ende në jetë, pasi e shkuara ka treguar se asgjë në fakt nuk është e pamundur, se mund të jetohet edhe shumë ditë më shumë se sa 3, nëse është e mundur dhe nëse është e shkruar, nëse mund të themi kështu. Nuk ka humbur shpresa as nga ekipi i shpëtimit dhe natyrisht edhe as nga familjarët, pavarësisht lotëve dhe dhimbjes së tyre që i ka rënuar në fakt për shkak të humbjeve të tjera, por edhe për shkak se janë në luftë me kohën, edhe situata, edhe rastet e tjera të shënuara gjatë këtyre ditëve kanë treguar se edhe 1 minutë mund të bëjë diferencën për të mbajtur në jetë një person i cili ka rënë në rënojat për shkak të lëkundjeve të tërmetit. Nëse më lejon, Alba, jashtë vëmendjes ku sigurisht janë sy të gjithë tek familja Lala, në pjesën tjetër e zonës ish Kënetës, ata që nuk kanë pësuar dëmtime, që nuk kanë pasur dëmtime të forta në shtëpitë e tyre, janë rikthyer dhe tentojnë mes gjithë kësaj frike dhe pasigurie të jetojnë dhe të kthehen rutinës së tyre. Ka të tjerë që kanë pasur dëmtime të pjesshme të banesave, por thonë që nuk kanë ku të shkojnë dhe vijojnë të qëndrojnë aty. Kanë fjetur jashtë, kanë fjetur në makinë, janë ende të friksuar, kërkojnë që në fakt të vijë edhe ndërhyrja shtetërore dhe t'i japë një udhëzim se si mund të jetë fati i tyre, ku mund të drejtohen ata që kanë mësuar dëmtime të banesave. Edhe këtu ku ne jemi aktualisht, në katin e 2 të një banese përballë asaj të familjes Lala, dëmtimet janë, do thoja, të konsiderueshme. Familja është larguar, të gjitha orëndit janë shkatruar, ka pasur plasaritje të banesës, gjithashtu dhe kjo situatë është dhe në shumë të tjera banesa në zonën e ish Kënetës. Sikurse ka edhe banesa të tjera plussisht të rënuara, si ajo që është në krah të banesës së familjes Lala, e cila është pothuajse e rënë, por që fatmirësisht arritën familjarët të dalin për aty dhe janë shëndoshë mirë. Tronditje të madhe jep panorama pas shpinës tënde Klementina dhe e natyrshme edhe për të gjithë banorët e zonës e ish Kënetës të dëmtuar apo jo. Ajo që po kalojnë ato është një dramë e vërtetë, ashtu siç na raportove dhe ti, sidomos duke parë tensionin dhe momentet e vështira për familjen Lala për 12 antarësh. Një operacion i stërzgjatur në orë me shumë pak shpresa të zbeura, megjithatë mbetemi aty për ta parë vijimsinë e tij, gjithmonë me dritën e fundit shpresës se do të kemi lajme të mira në lidhjet e tjera drejt për drejt. Për momentin, Klementina të falenderoj. Ndërkohë, edhe mëngjesin e sotëm, Kryeministri Edi Rama deklaroi në mbledhjen e qeverisë se të gjithë personat që janë prishur banesat tashmë janë strehuar. Po ashtu në Thuman do të nisë edhe strehimi i atyre që aktualisht po qëndrojnë në çadra. Nga ana tjetër, Kryeministri foli edhe për një plan afatgjat, nisjen e kontrolleve intensive në banesa për të bërë inventarin e nivelit të sigurisë. Numri 1 i qeverisë tha se në Thuman do të ketë një rindërtim të zonës që përfshin jo vetëm banesat e shembura, por edhe rrugët, institucionet arsimore dhe ato të shëndetësisë. Ndjekim një pjesë nga fjala e tij mëngjesin e sotëm. Është momenti për të intensifikuar kontrollet fizike të banesave, të godinave dhe për të ndërtuar të gjithë inventarin e gjendjes tyre fizike e nivelit të sigurisë apo të rrezikshmërisë tyre. Komiteti Kombëtar i Ndërtimit, i cili faktikisht është krijuar qysh dje, është në fazën fillestare të punës dhe unë do doja edhe një herë të theksoja që Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, e cila meriton mirënjohje për gjithë sakrificën së bashku me kolegët e tjerë që u ka rënë detyra të përballojnë vijën më të nxehtë frontit aty ku janë edhe pikat më të rënda të krizës për nxjerrjen e njerëzve nga rënojat. Duhet të garantoj përfshirjen e të gjithë inxhinierëve
dhe ekspertët mundshëm të ndërtimit nga të gjitha rrugët e jetës, jo vetëm nga sektori publik, por edhe nga sektori privat pa diskutim, dhe organizimin e një procesi pune ku me bloqe se cili të marri përsi për t'japë një kontribut, natyrisht të certifikuar pastaj nga Instituti përkatës i ndërtimit. Ministria e Kulturës duhet të thrasë dhe të organizojë të gjithë studiot dhe të gjithë individët që ushtrojnë me Ditari në fushën e planifikimit dhe arkitekturës për të filluar urgjentisht punën që ka nisur në mënyrë modeste, thjesht në Durrës, por për ta shtrirë në të gjithë territorin, sepse bëhet fjalë për projekte të një numrit konsiderueshëm, të cilat kanë të bëjnë me planifikim, pasi nëse marrim rastin e Thumanës, aty do duhet patjetër një plan pjesor, rindërtimi në kuptimin jo vetëm të banesave, por pjesor në kuptimin e të gjithë zonës prekur, asaj vatrës prekur për infrastrukturën rrugore, për infrastrukturën arsimore, e kështu me radhë, dhe kjo nuk kupton shumë mikroplane brenda hartës së madhe të perimetrit të gjendjes së zakonshme. Vetëm pak sekonda publicitet dhe ne kthehemi bashkë me tjera zhvillime. Në këto orë të vështira edhe reflektimi i zëvendjen e vete, sidomos fjala e specialistëve. Inxhinierët Fitim Ballo dhe Lulieta Bozo shpjegojnë situatën me ndërtimet në Shqipëri, duke sqaruar edhe shkaqet e dëmtimeve masive nga tërmeti i 26 nëntorit. I ndjekim. Shqipëria është zonë që preket nga tërmetet, ndaj gjithkush duhet të mësohet me këtë fakt. Kështu shprehen inxhinierët për kamerën e A2 CNN. Edhe tërmete ka, po siç bie shiu njëherë në 250 ditë, tërmeti bie njëherë 10 vjet, njëherë 20 vjet, njëherë 50 vjet, se të tërë nuk ishin të përgatitur, se të tërë nuk e njihin se ç'ishte tërmeti, sepse ky vend kishte 40 vjet pa tërmet, që nga 15 prilli 1979. Shqipëria faktikisht ndodhet në zonën që quhet Brezi i dytë i Zjarrt, që është gjithë zonë e Mesdheut, është kufiri ndarjes së dy pllakave, Euroazis me Afrikën. Pra është një zonë e dobët, shumë e dobët. Por cilat ishin shkaqet e këtyre dëmtimeve masive? Godinet janë shembur në Durrës ose çfarë atje kanë shumë probleme. Kanë probleme themeli, sepse janë në nivelin e urave toksore. Urat toksore janë me krip. Pra kripa vepron mbi çimento, kripa vepron mbi hekur. Pra ata dekompozojnë edhe themelin edhe hekurin. Tjetër, problem shumë i madh janë afër njëri tjetrit. Domethënë 3 metra larg, një 6 kaçe këtu, ajo tjetër 10 kaçe. Inxhinierët po bën vrasës të popullit tyre. Me sa me ignorancën, sa me interesin edhe sa me paditurinë. Të mos bën vrasës të popullit vet. Ashtu siç u quajtën inxhinierët në Turqi. Do të kur tërmeti u varan 17.000 veta, edhe inxhinierët morën valizhet e kristianëve, pa ama populli turk i quajti vrasës të popullit tjetër. Ajo për shembull e Thumanës, ato ishin ndërtime shumë të vjetra, ato janë bërë në vitet 70, 75. Janë bërë me kontribut vullnetar. Atë se janë respektuar fare rregullat e muraturës, me muraturë janë bërë. Përveç që janë përdorur materiale të ndryshme që nuk lejohet. Përveç që nuk ka pasur, soletet ka qenë të para përgatitura që ato lëvizin në kohën e lëkundjeve sismike dhe i mban të lidhura vetëm brezi antisismik, s'kishte brez antisismik atje. Cila do të ishte zgjidhja për parandalimin e dëmtimeve të mëtejshme dhe a e zbaton Shqipëria kodin evropian të ndërtimit? Shqipëria s'ka standarde fare. Së do thoshe, standardet e 30-40 vjetëve para të ati shteti, se ca tani po thojnë po punojnë me standardet, me kodet, me kushte teknike të miratuar të Kirkona di Çarçanit. Ky është një turp për mendimin tim. Këto kodet që po merren që thotë i ka dhe Evropa tëra, këto jo duhen marrë motamo. Jo të masi që janë kodet në Itali, në Gjermani, në Shqipëri. Jo, këto duhen përshtatur për kushtet e Shqipërisë. Këto duhen përshtatur, duke patur parasysh klimën, erën,
hidrologjin, geologjin, ndërtimet, tullat, hekurit tëra, do thënë. Ka kode, po nuk ndërtohet në Shqipëri për me qeligu suedes, nuk ndërtohet me qeligu gjerman. Ne flasim në Eurokod faktikisht në skemi asgjë fare akoma. Të shkruajtur shqip, të marrë me vullën e bëhet kur quhet ligj, kur merr vullën e kuvendit. Pra duhet marrë vullën, ku e ka vullën? Atëherë ti s'ke gjendje të bësh kodin tënd. Thuaj, unë për 10 vjet do adoptoj kodin italian, që kanë kushte të paraforta. Ose do adoptoj, ku di unë, kodin greka, ku di unë se çil. Objektet e ndërtuara keq dhe pa kontroll i dhanë për masat e tragjedisë tërmetit të 26 nëntorit. Ekspertët i rekomandojnë shtetit të vërë në kontroll të gjitha ndërtimet në vend, si dhe të zbatohen standardet europiane të ndërtimit. Në Shqipëri ndërtohet me kodet e vitit 1989 dhe me hartën sismike të 40 viteve më parë. Kjo është harta e rrezikut sismik në territorin e Shqipërisë. Edhe pse hartuar 40 vjet më parë, vijon të jetë ende në fuqi. Sipas këtij dokumenti, në 60% të territorit të vendit, ndërtimet duhet jenë të tilla që të përballojnë tërmete me intensitet 8 ball dhe pjesa tjetër 7 ball. Por në disa zona si Durrësi, Vlora, Shkodra dhe Korça, ndërtimet duhet të jenë për goditje 9 ball. Gjithçka që ju shikoni në këtë hartë është sipas këtyre konfiguracionit që kanë zonat respektive, duhen respektuar ballet që ka çdo zonë. Ndërkohë që Durrësi, Kavaja dhe Vlora? Durrësi, po kjo zonë e Belshit, Vlora, kemi këtu në Korç një zonë të saktuar në Pogradec, në Shkodër, me këto harqet janë zona që duhen llogaritur për 9 ball për kushtet e këqija të rrolli. Kështu e përcakton kodi sismik dhe kjo harqe është ende në fuqi. Ndërtimet që u prekën, do thotë që ishin të ndërtuara jo me cilësi të mirë? Po sigurisht, për desa shumë nga aty ka një problem. Mos harrojmë që dihet tashmë jo të gjithë ndërtojmë me projekte, ndërtojmë me projekte të aprovuara, të ndërtuara etj. Ndërtojmë shumë njerëz improvizojnë, ndërtues, projektues dhe bëjnë. Tash ku diçka që është jashtë kontrollit, është jashtë kontrollit. Sismologu Lambroduni thotë se tërmeti shkatruesi 26 nëntorit nxori në pa problemet e mëdha me ndërtimet në vend, por pas kësaj tragjedie, thot ai, shteti duhet të nxjerrë mësime. Instancat e shtetit mendojnë që duhet rrisin kontrollin në të gjitha etapat e studimit, projektimit, ndërtimit të strukturave tona. E përsëris edhe një herë. Për të qenë sigurt nga tërmetet, duhet të ndërtojmë mirë. Pik, nuk ka asnjë alternativë tjetër. Sigurisht, të ndërtosh mirë, të ndërtosh me standarde bashkëkohore, ndoshta do të kushtohet pak më shtrenjtë, por kjo është alternativa që duhet ta zgjedhim, nuk kemi rrugë tjetër. Ekspertët rekomandojnë ndryshimin e ligjit për kodet e ndërtimit dhe hartimin e një harte të re të rrezikut sismik sipas standardeve europiane. Shqipëria është kjo që ka qenë, kjo është me tërmete që ka patur, me tërmete që ka dhe me tërmete që do të ketë. Gjithë problemi është që ne duhet të përshtatemi në mjedisit sismik të Shqipërisë për të ndërtuar në mënyrë të sigurt. Ne po shkojmë deri procesit integrimit të Bashkimit Evropian dhe ne duhet të aplikojmë standardet e Bashkimit Evropian. Dhe një nga standardet në fushë të ndërtimit janë Eurokodet. Eurokodet janë ajo që ne duhet të shkojmë. Dhe Eurokodet kanë një filozofi tjetër në projektim, në formulimin e hartës të rrezikut sismik etj. Prej kohësh, specialistët kanë kërkuar që Instituti i Sismologjisë të bëjë oponencën për çdo projekt që do të zbatohet në ndërtim. Nëse do të kishte kontroll nga institucionet shtetërore për ndërtimet në vend dhe veçanërisht në zonat më të rrezikuara, ndoshta sot do të ishte shmangur kjo katastrofë. Në bazë të vendimit për shpalljen e gjendjes së fatkeqësisë natyrore, Këshilli i Ministrave miratoi krijimin e Komitetit Ndërministror të Emergjencave Civile. Ai drejtohet nga kryeministri dhe përbëhet nga ministrat e mbrojtjes, ai brendshëm, i shëndetësisë, financave, infrastrukturës, turizmit, arsimit, kreu i Agjencisë së Mbrojtjes Civile, shefi i shtabit të forcave të armatosura, kreu i policisë dhe prefektët e Durrësit dhe Tiranës. VKM-ja parashikon një seri detyrash për institucionet publike që duhet realizojnë plane masash dhe të vendosin në dispozicion burime financiare, njerëzore dhe logjistike. Mbrojtja civile duhet zbatoj masa të veçanta për rritjen e sigurisë së shtetasve dhe të organizoj evakuimin e atyre në rrezik. Subjektet private duhet të mbyllin përkohësisht veprimtaritë e tyre si dhe të kryejnë shërbime të ndryshme apo të prodhojnë artikuj të emergjencës. Gjithashtu nuk duhet të tarifojnë kalimin rrugor për mjetet e angazhuara në këto operacione. Sipas VKM-s, shtetasit duhet të zbatojnë urdhrat, sidomos sa i përket evakuimit.
Me shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme, shteti shqiptar merr përsipër kompensimin e plotë të dëmeve të shkaktuara nga tërmeti. Në pritje që të mësohet vlera e faturës financiare, qeveria ka disa mënyra për të siguruar fondet e nevojshme. Qeveria ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme, çka nënkupton që merr përsipër në masën 100% kompensimin e të gjitha dëmeve që ka shkaktuar tërmeti i 26 nëntorit. Po ku do të gjenden parat? Burimi i parë i sigurimit të fondeve është rishikimi i buxhetit të këtij viti me akt normativ. E thëndryshe, qeveria do të shkurtojë shpenzimet në zërat e tjerë të buxhetit dhe t'i transferojë ato për fondin e emergjencës për kompensimin e dëmeve. Burimi i dytë është ndryshimi i buxhetit të vitit të ardhshëm. Drafti është miratuar tashmë në parim në kuvend dhe pritet që më datë 4 dhjetor të kalojë në seancë plenare për miratim. Ky është momenti kur qeveria pritet të paraqesë amendamente për ndryshimin e zërave të shpenzimeve me qëllim gjenerimin e një pjese të fondeve të nevojshme. Burimi i tretë është rishikimi i transfertës së kushtëzuar dhe të pakushtëzuar për bashkitë. E thëndryshe të shtohet transferta për qarqet e Durrësit dhe Tiranës me qëllim mbulimin e një pjese të dëmeve që ka shkaktuar tërmeti. Sigurimi i një pjese të fondeve pritet të bëhet edhe nga burimet alternative që nënkupton ndihmat nga vendet partnere dhe organizata në të cilat Shqipëria është pjesë. Në këtë moment të situatës ende nuk dihet se sa është fatura që duhet paguar në kuadër të gjendjes së jashtëzakonshme. Ajo do të dalë pasi të bëhet edhe rivlerësimi i dëmeve të banesave në terren. Analisti i A2CNN Afrim Krasniqi shpjegon se në cilat raste një shtet shpall gjendjen e jashtëzakonshme, e cila nuk është e para për Shqipërinë pas viteve 1900. Ngjarja tragjike krijuar nga tërmeti 26 nëntorit, ku humbën jetën më shumë se 26 persona dhe qindra të tjerë mbetën të plagosur, ka shtyrë qeverinë shqiptare që të shpallë gjendjen e jashtëzakonshme. Edhe pse fillimisht kryeministri nuk pranoi se vendi po kalon në gjendje emergjence. Zoti kryeministra, jemi në kushtet të shpallur gjendjen e emergjencës? Është çuditshme që e dëgjoj këtë pyetje nga mëngjesi deri në darkë. Që dhe thot, akti formal i gjendjes së jashtëzakonshme nuk është se sjell më shumë se çka sjell sot gjithë ky intensitet dhe gjithë ky solidaritet. Vendimi erdhi në mbledhjen e qeverisë. Ne sot do të shpallim gjendjen e jashtëzakonshme. Por cilat janë rrethanat kur një shtet duhet të shpallë gjendjen e jashtëzakonshme? Analisti i A2CNN Afrim Krasniqi tregon se cilat janë kushtet kur ndërmerret një nismë e tillë. Legislacioni shqiptar parashikon dy forma gjendjes që është zakonshme në rastin e cënimit të rendit publik, dhe bëhet fjalë për kujtesën shqiptare, për shkak gjithë e kemi provuar në 97-ën, ku lidhet me situatë të emergjencë kombëtare, ku lidhet me masa të jashtëzakonshme, lidhet me kufizimin e lirive të drejtave të njeriut dhe me përpjekjet e shtetit për të marrë funksionet. Dhe forma e dytë është trajtimi i situatave në kuptimin e emergjencës civile, dhe kjo lidhet me rajone të caktuara, mund ndodhë në një prefekturë, mund ndodhë në një bashki të caktuar, territor të caktuar, apo në gjithë Republikën, dhe tilla kemi pasur në kaluarën. Dhe vendimi i fundit i qeverisë lidhet pikërisht me momentin e dytë. Kjo nuk është situata e parë jashtëzakonshme për vendin pas viteve 90. Rasti i parë regjistrohet në vitin 1997, ku struktura shtetërore ra, duke detyruar kuvendin të miratoj ligjin për këtë gjendje më 2 mars. Shpërtimi i Gërdecit, ku mbetën 10 të vdekur e të plagosur, shënoi një tjetër rast emergjent, që detyroi shtetin të shpallë gjendjen e jashtëzakonshme për të pasuar me një tjetër rast në 2010-ën për shkak të përmbytjeve në Shkodër. E njëjta gjë u kërkua në vitin 2015, ku sërish qindra shtëpi në Shkodër dhe rrethinat e saj u zhytën nën ujë, por qeveria refuzoi shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme. Vendimi i parë ka qenë në vitin 2000, domethënë i njohur për ne, prezantohen në vitin 2010 me situatën jashtëzakonshme. Nëse ne shohim situatën në vitin 2015 ose më vonë që u përsërit po në Shkodër dhe në vende të tjera, qeveria refuzoi për ta shpallur për arsye sepse parashikoi që pagesa e faturës 2010 nuk ishte bërë në 2015. Dhe për shkak të situatës së re të përmbytjeve, qeveria nuk ishte gatshme për ta përballuar këtë gjë. Gjendja e jashtëzakonshme shoqërohet edhe me kosto të larta për buxhetin e shtetit, që për një vend si Shqipëria duket se janë të vështira të përballohen të vetme. Por çfarë detyrimesh konkrete ka shteti kur shpall një gjendje të tillë për shkak të katastrofave natyrore? Ligji parashikon jo vetëm atë çfarë njihet publikisht, përgjegjësia e qeverisë për të mbuluar të gjitha humbjet financiare që kanë mësuar familjet shqiptare dhe individët në këtë territor, por lidhet me disa
kufizimet aspekt ekonomik, për shembull që nga momenti që shpallet gjendja e jashtëzakonshme, e gjithë struktura shtetërore vjen funksion të këtij vendimi dhe kësaj lloj situate. Do thotë i gjerë buxheti i shtetit dhe buxheti lokal do duhet rishikuar për të parë mekanizmat e ndryshimit për plotësuar kërkesat e emergjencës që paraqiten. Firmat private që veprojnë në territorin e caktuar, ju kufizohen liritë e veprimit nëse shtabi i emergjencave civile parashikon që nevojën për një ndihmë ose për përdorimin e mjeteve private, siç më vjen mjete teknike, mjete transporti e tjerë. Do thotë ka cënim të kushteve ekonomike dhe veprimtarisë ekonomike në territor të caktuar në funksion të kapërcimit të gjendjes. Teksa ligji i vitit 1997 kufizon lirinë e medias dhe qytetarëve për tubime, ligji për mbrojtjen civile i këtij viti nuk cënon asnjërin prej tyre, por vetëm detyron të prekurit nga katastrofat natyrore që të evakuohen në zonat e përcaktuara nga institucionet përkatëse. Një ditë pas tërmetit, situata duket ende tensionuar në zonat e prekura, teksa bilanci tragjik villon të thellohet. Banorë që kërkojnë të afërm me shpresën se mund të jenë gjallë në rrënoja, e të tjerë që kërkojnë një vend për t'u strehuar. Sot është 28 nëntori, dita e flamurit tonë kombëtar. Është një 28 nëntori pa lumtur për Shqipërinë, e cila që prej 26 nëntorit është në zi. Flamujt sot nuk janë në gjysmështisë, por të gjitha aktivitetet festive dhe ceremonitë e rastit për ditët e shënuara të nëntorit të shqiptarëve janë anuluar. Nga familjet në Thuks, presidenti Meta ftoi për angazhim në nderim të flamurit tonë kombëtar, të qëndrojmë të bashkuar deri në rikthimin e normalitetit të plotë të jetës për të gjithë familjet shqiptare dhe fëmijët e tyre. Kryeministri Rama mësohet se pas mbledhjes së qeverisë do të niset për në Vlorë, kryeqytetin e pavarësisë, ndërsa kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, anuloi festimet me shqiptarët në Greqi. Ai shprehu një mesazh solidariteti nga rrjeti social Facebook vetëm pak minuta më parë. Ende nuk e dim për masën e plot të dëmeve. Ajo që dim deri tani është se me 10 shqiptar kanë humbur tragjikisht jetën në rrënoja, qindra janë lënduar dhe shtëpitë e tyre janë shkatëruar. Mendimet dhe lutjet tona janë me të lënduarit, me ata që vuajnë dhe me familjet që përjetuan dhimbjen më të madhe, atë të humbjes së njerëzve të tyre të shtrenjtë. Në ditën e pavarësisë, nga zemra e kombit tonë kullon gjak. Kjo që përjetuam ditët e fundit është një kujtesë për gjithë ne se sa e brisht është jeta e njeriut. Se sa mirënjohës do të jemi për gjithë çka që na ka falur Zoti dhe për t'i përqafuar pak më fort fëmijët dhe dashurit tanë. Gjatë këtyre 3 ditëve kemi përjetuar disa prej orëve më të vështira të viteve të fundit. Por po kështu kemi parë më të mirën e njerëzve tanë. Njerëzit e parë që u sulën mbi rrënoja për të kërkuar të mbijetuarit pa menduar 2 herë për rrezikun që u kanosej. Mjekët dhe infermierët që punojnë pa orar për të mjekuar të lënduarit. Mijëra të tjerë që nuk janë kursyer për të ofruar ndihmë dhe kontribute për vëllezërit dhe motrat tona në nevojë. Me gjithë ndasitë tona në orë nevoje, ne jemi një komb i bashkuar, lidhur ngushtë nga të njëjtat vlera dhe e njëjta dëmshuri. Kjo është Shqipëria e vërtetë. Shqipëria e njerëzve me zemër të madhe dhe me forcë të pashtershme. Sot, në vend të festës pavarësisë, një komb i lënduar është korrusur nga dhimbja për humbjen e jetëve. Le ta nderojmë kujtimin atyre që na mori kjo tragjedi, duke qëndruar të bashkuar, të fortë dhe me dashuri për njëri tjetrin. Dhe qoftë kujtimi i tyre urat për të gjithë ata që e njohën. Zoti ju bekoft ju dhe familjet tuaja. Në orët e pasdites, dje u rikthye ankthi pas një tjetër lëkundje në nivelin e 5.3 shkallëve Richter. Në këtë moment, presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, ishte në Thuman për të inkurajuar familjet e prekura nga tërmeti. Thaçi ishte i shoqëruar nga zëvendës kryeministri Erion Braçe dhe të dy kanë kërkuar që të ruajë qetësia. E ndjekim këtë moment. Ne dëshiroj që në emër të institucioneve të Republikës së Kosovës, qytetarëve të Kosovës, shpreh ngushëllimet më të sinqerta për institucionet e Shqipërisë, popullit në Shqipëri, për viktimat që
Asgjë. Shtylla, mos lëvizni. Mos lëvizni. Mos lëvizni. Mos lëvizni. Mos lëvizni. Mos lëvizni. Asgjë, runi qetësin. Runi qetësin. Komandant atje. Atje komandant. Janë njerëzit atje në rënoja. Zhvendosim i pak se shtylla atje. Shtylla. Ju lutem. Na bashkë zhvendosim i më parë se shtylla. Shty që këta. Ren. Me qetësi. Okej, shumë. Një moment. Na dridhen këmbët akoma. Ska gjë, këtu. Nga Afrika. Ka gjë më po hata shi se kaloj. Ju lutem hapuni çik, ju lutem tani. A ka mundsi? Ju lutem, kujdes. Ata çmi Njerë dëshoj shpreh ngushëllimet më të sinqerta në emër të institucioneve të shtetit Kosovës, të popullit Kosovës, për institucionet të Shqipërisë, ngushëllime gjitha familjeve që kanë humbur me të dashurit. Ju dëshirojmë shërim sa më të shpejt të lëndorëve, ndërsa ata që ende janë në ngërmalla do të punojmë maksimalisht. Kështu si jemi bashkë, jemi këtu së bashku edhe me zëvendës kryeministrin Braçe, gjitha institucionet. Sot jemi këtu për të treguar solidaritetin tonë të plot. Ndihen shumë krenar me punën që e kanë bërë gratë dhe burrat e Kosovës, ushtarë që kanë ardhur dhe qenë me mëngjes. Sot Kosova është në ditë zie, Shqipëria është në zi. Edhe në ditë mira, edhe në ditë liga, kemi qenë të bashkuar e do të jemi gjithmonë të bashkuar. Çdo dhimbje e Shqipërisë është dhimbje për Kosovën. Dëshiroj të falenderoj gjithë ata njerëz që kanë ndihmuar, kudo që janë, gjithë ato shtete që kanë qëndruar Shqipërisë afër. Dëshiroj të kujtoj solidaritetin që kanë treguar qytetarët e Shqipërisë në vitet 98-99 me qytetarët e Kosovës në kohën e gjenocidit, ndërsa sot mund të konfirmoj se çdo familje kosovare ka derën hapur për çdo familje nga Shqipëria me nevojë. Kam besim të plot se institucionet e Shqipërisë do t'ja dalin t'i mbajnë qytetarët sa më afër, të strehuar, me një kujdes maksimal, kështu që do të veprojmë bashkarisht. Është një fatkeqësi natyrore që duhet ta të kalojmë me vullnet, me besim, me mirëkuptim, duke shtrirë dorë njëri tjetrit dhe duke u bashkuar. President, shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Fatmir Gjana qëndroi për 24 orë në rënojat e pallatit 6 katësh në Durrës ku jetonte me bashkëshorten. Në një intervistë për A2CNN rrëfen për tmerrin e përjetuar, momentet ku shpresa për jetën ju rikthye sërish. Pas 24 orë kërkimesh intensive nga forcat e operacionit të kërkim shpëtimit, Fatmir Gjana është nxjerrë shëndosh e mirë mëngjesin e së mërkurës nga rënojat e pallatit 6 katësh të shembur në lagjen 6 të Durrësit. Ai tregon për A2CNN momentet e tmerrit të përjetuar, aty ku shpresat për mbijetesë ishin të pakta. Aty rënoja kisha soletën tregisht larg fytyrës, komplet. Në këtë pozicion kam qenë. Vetëm që i kam pas pak më poshtë. Keni qenë në gjumë, ishit zgjuar? Jo, isha në koshent gjithë kohës. Deri sa kam komuniku me, si që më zjarë fiksë. Ka një zjarë fiksë aty afër, së për shikoj që punëshin. Edhe më tha që e ke emrin. Edhe aty e kanë hapa do përse me skavatorë, me thamë me këtë. Skavatorët e kanë pa në video këtë, të shtikë të spital. Edhe aty ka hyrë barkas vigjil dhe sa ka arte unë, të koridorit, në ka kalu bajon. Ose si me thanë soletrën e bajon, se
Kur ka ardhe e di pasaj që hapje një gropë, se tash hapje një gropë, se drejt asaj asfiksis janë. Ose përzit, e koshen, jam koshen, drejt është jam koshen. Hapje një gropë ishte tërës, i qëlloj mu tek kolona, si më thë. E i thema tiri bërtita i tërë më këtej pak, thash. Provoj dhe tjetër. Provoj dhe i tjetër, atë hapje më mirë. Them 10 me 10. Aty me dhe projektor, aty pashe, si ku merdi jetën. Fatmiri tregon momentin e dhimbshëm kur ka parë për herë të fundit para tërmetit bashkëshorten e tij Xhuli, e cila rezulton ende e zhdukur në rrënojat e pallatit. Është i ndërgjegjshëm se shpresa që ajo të jetë gjallë është të zbehur, e megjithatë vazhdon të shpresojë. Gjithë u me krevat. Ajo shkoj të dera kryesore, unë të dera e dhomës, që kam nga krevati asnjë metër larg. Aty çdo gjë mori fund. Shpresat e në pak. Zoti është i madh. Në rrëfimin për atë dy CNN-i mbijetuari nuk heziton të falenderoj heroin të operacionit të kërkim shpëtimit, të cilët pas përpjekjeve 24 orëshe mundën ta nxjerrin shëndoshe mirë. Heroi ka luar heroi. Njeri që tyr galeri ishte në banjo. Vi deri te unë, pazir kështu, barkas, dal jashtë, merr oksigjen, fotu merr. Dil jashtë merr oksigjen, gërmo me pak, se mande se binte soleta. Kolossale. Heroi i Fatmir Gjanës është shefi i zjarfikësve të Vlorës. Mes lotësh, Luan Kapaj tregon përpjekjet për shpëtimin e Fatmirit dhe të një gruaje në pallatin 6 katësh në Durrës gjatë së martës. Na kërkonin ujë, ajër dhe na pyesin nëse mund të shpëtonim, tregon Kapaj, i cili së bashku me ekipin e tij sakrifikuan për orë të tëra jetët e tyre për të shpëtuar jetë të tjera njerëzore. Kjo është fotoja e Luan Kapajt, shefit të zjarfikësve të Vlorës, pas orësh të tëra në luftë me kohën për të shpëtuar jetë njerëzish. Pavarësisht lodhjes dhe situatës së vështirë, Kapaj së bashku me vartësit e tij arritën të shpëtonin 2 jetë njerëzish në pallatin 6 katësh në lagjen numër 6 në Durrës. Ai ka treguar për mikrofonin e aty CNN ato momente, të cilat kur i kujton një ditë më pas e bëjnë të lotohet. Rastin u dha në një pallat 6 katësh, ku 3 kate ishin bërë rrafshuar komplet, ishin bërë në një kat. Ndryshim atje ku ne me aq mundësi sa patëm, shpëtuan 2 jetë njerëzish. Operacioni ishte shumë i vështirë, u futëm në rrënoja në një situatë që edhe ne mund të humbisim jetën, por fati deshi që ne i shpëtuam 2 jetë njerëz, një grua që ishte shumë e presionuar në rrënoja, e shpëtuam, pasaj një burr që kërkon ndihmë, i dham oksigjen, i dham ujë dhe pasaj nxorëm të gjallë në rrënoja. Operacioni shumë i vështirë, por arritëm që ne shpëtuam 2 jetë njerëz. Nga ata që kanë shpëtuar, 2 ka qenë në zjarfikët e Vlorës që shpëtuan. Momenti i parë që kërkonin, thonë doshin vetëm pak ajër, duan pak ajër, pastaj kurse momentin e fundit që ai burri që kërkonte thoshte aman, do keni mundësi që ne ta shpëtoni, arritëm që ne shpëtuam. Bashkia e Vlorës i ka dhënë titullin mirënjohje e qytetit për Luan Kapajn dhe ekipin e zjarfikësve të Vlorës. Përkushtimi i jashtëzakonshëm për t'u qenë pranë. Në kampin e Thumanës, ngritur për familjet e prekura nga tërmeti, një grup psikologësh kanë shkuar për t'u ardhur në ndihmë fëmijëve. Teksa i ndihmojnë të kalojnë frikën, ato apelojnë për më tepër vëmendje nga prindrit si modeli që fëmijët ndjekin. Presim për pak sekonda derisa materiali nga Thumana të jetë i gatshëm për ta transmetuar atë. E kemi ta Tërmeti i 26 nëntorit në Thuman la pas humbjen, dhimbjen, rrënojat dhe frikën. Të gjitha këto reflektohen në kampin e familjarëve të prekur nga lëkundjet shkatërruese. Këtu jemi në një kënd shprese. Disa psikologë nga Tirana janë përgjigjur një thirrje për të mbritur këtu në kampin e ndërtuar në Thuman,
për të dhënë ndihmën e tyre për rehabilitimin nga trauma të fëmijëve, por edhe të rriturve. Dhe kur vjen puna tek fëmijët, të parët që përballen me frikën, gjendja nuk paraqitet pozitive. Për momentin janë akoma në një situatë që nuk e dinë se ku. Fleura Shkëmbi është njëra nga ato që ju përgjigj urdhrit të psikologut për të ardhur në ndihmë të prekurve nga tërmeti dhe të vegjlit përbëjnë misionin e saj. Fëmijët harojnë po morën me lojë. Pra, puna e fëmijës është loja. Duan veprim dhe nëpërmjet veprimit dhe ushtrimeve ata fillojnë nxjerrin anktin, stresin. Filluam 1-2 ushtrime të frymarrjes, pra që të mësojnë dhe të përballojnë sa më mirë këtë gjë. Fëmijët duan lojën, por puna me ta është e vështirë. Sipas psikologëve, të vegjlit duhet të ndjejnë sigurinë se ajo që ndodhi nuk do ripërsëritet dhe se ata janë të sigurt. U duhet shpjeguar ajo që po ndodh në mënyrën më të thjeshtë. Duhet t'i qetësojmë e t'i bindim se janë shumë njerëz që po angazhohen për sigurinë e tyre, por mbi të gjitha, ata duhet të shprehen mbi çka përjetojnë dhe punën kryesore në këtë pikë e kanë prindërit. Fillimisht prindrit duhet të ruajnë qetësinë e tyre. Do të thonë, çfarë mund të shërbejnë prindrit më së shumti në të tilla raste është të tregojnë me praktik, me shembullin e tyre, qetësia, sepse alarmi që ndihet dhe është në kamp nuk i shërben as fëmijëve, ato ndjehen shumë stresuar dhe janë të agravuar. Pra ato modelojnë sjelljen e prindërve. Në kampin e Thumanës janë ngritur 85 çadra dhe natën e së martës në të janë strehuar 100 familje të prekura nga tërmeti me fëmijët e tyre. Të nderuar shikues, unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar. Pas kësaj përmbledhje ne shkëputemi këtu bashkë, por transmetimi i drejt për drejt nga të gjitha zonat e Shqipërisë atje të prekur nga tërmeti, edhe në kampet ku gjithçka duket se po bëhet më e vështirë nga ora në orë, do të vijoj, ju qëndroni me ne, do të jeni pas pak me kolegun Erion Dushi. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.